Por udhëheqjes politike serbisë duhet të bëhet presion. Në političko rukovodstvo Srbije mora se vršiti pritisak sa svih strana dok ne prepozna i prizna da je počinila zločine u Bosni, na Kosovu i u Hrvatskoj, da traži oproštaj i započne proces kažnjavanja zločinaca. Politikanët serb që mbrojnë krimet nuk i bëjnë shërbim as popullit vet. As paqes e as zhvillimit të rajonit, por përkundrazi i pengojnë që të gjitha këto.